Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Pas call centerave, dita e sotme ka sjellë një rritje të infektuarve mes personelit shëndetësor në qendrën spitalore universitare në Tereza, nga 21 rastet reja të regjistruara në 24 orët e fundit, 13 i përkasin stafit mjekësor. Për më shumë detaje do të lidhemi me gazetaren tonë Angela Celibashi, e cila ndodhet pranë spitalit infektiv. Angela, të përshëndes. Përse një numër kaq i lartë i stafit të infektuarve me COVID-19? Përshëndetje Besa, në fakt siç e thatë edhe ju, pas call centerit i cili rezultoi dje një nga vatrat me personat më të prekur me COVID-19 në Tiranë, ditën e sotme kryeqyteti është e vetmja vatër në Shqipëri ku rezultuan 21 të prekur me COVID-19. Është pikërisht qendra spitalore universitare Nën Tereza ku kanë rezultuar plot 13 personel shëndetësor, por edhe pacient, të cilët pas tamponëve të kryer gjatë këtyre ditëve në fakt kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. 2 ditë më parë, siç njoftoi Ministria e Shëndetësisë, ka rezultuar një infermiere e prekur me COVID-19, por ajo është infektuar jashtë ambienteve të spitalit Nën Tereza dhe nga kontaktet që ka patur me pacientët apo edhe me kolegët e saj kanë rezultuar pozitive edhe 13 prej tyre. Mësohet gjithashtu nga Ministria e Shëndetësisë se 9 persona të cilët nga këta 9 persona ndodhen të izoluar në shtëpitë e tyre, kurse 4 persona të tjerë janë të shtruar në spitalin infektiv. Burimet bëjnë me dije se nga 4 të shtruarit në infektiv, njëri prej tyre është staf shëndetësor dhe pjesa tjetër janë pacient. Ndërkohë, në fakt duhet thënë gjithashtu edhe fakti i rritjes së numrit të prekurve, të paktën në 2 ditët e fundit, e kryesisht vatra më e madhe është ajo e Tiranës. Por sa i përket edhe detajeve të tjera, ju ftoj të ndiqni kronikën dhe të dhënat e fundit nga Ministria e Shëndetësisë. Janë testuar 262 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 21 prej tyre. Nga një hetim i thellë epidemiologjik, rezulton se ndër rastet e reja, 13 janë të prekur në QSUT, Spitalin Universitar Nën Tereza, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të një infermiereje rezultuar pozitiv 2 ditë më parë e infektuar jashtë spitalit. Ndërkohë, vijon hetimi epidemiologjik dhe për rastet të reja në Tiranë, e cila mbetet vatra kryesore në vend. Vijon të ketë shtrime të reja pranë në spitalin infektiv, 25 janë rastet e shtruara dhe 3 prej tyre në terapi intensive. Një pjesëtar i komunitetit rom u dhunua nga 2 efektiv të policisë bashkiake të hënën. Videoja e dhunës bëri xhiro në rrjeteve sociale, ndërsa avokati i popullit nisi edhe hetimin. Gazetari Besar Bayraktari ka mundur të marrë dëshminë e vet të dhunuarit. Besar, të përshëndes. Si ka ndodhur ngjarja dhe a ka një hetim për këtë çështje nga ana e policisë apo dhe prokurorisë? Dhuna është shkaktuar 2 ditë më parë nga 2 efektiv të policisë bashkiake ndaj aktivistit pra dhe antarit të komunitetit rom Hekuran Shashiri. Ka vënë në lëvizje autoritetet, konkretisht avokatin e popullit, por dhe organet policore për të nisur hetimet. Konkretisht avokati i popullit nëpërmjet një kërkese i kërkon shpjegime policisë bashkiake lidhur me rrethanat e ngjarjes me identitetin e 2 efektive të policisë të cilët ushtruan dhunën, lidhur me gjithashtu identitetin e një pjesëtari tjetër, një qytetari civil i cili ka qenë në momentin e ngjarjes dhe i është bashkuar dhunës në të cilën ata kanë ushtruar ndaj Shashirit, ndërkohë që kërkohet gjithashtu dhe të diqëndrimin e policisë bashkiake për rastin në fjalë. Krahas avokatit të popullit dhe policia e shtetit, konkretisht në komisariatin numër 6 është marrë një kallëzim për dhunën e shkaktuar. Kallëzimi është kryer nga disa aktivistë të cilët akuzojnë 2 efektive të policisë bashkiake për shpërdorim detyre, por dhe për ushtrimin e dhunës. Nga ana e tyre është kërkuar që të merret një ekspertizë nga ana e Institutit të Mjekësisë Ligjore për të vërtetuar dhunën, ndërkohë janë depozituar dhe disa prova dhe fakte të cilët e provojnë, por do të jenë më pas hetimet si prokuroria apo policia që do të verifikojnë rastin. Njeriu në fakt ka deklaruar dhe është shprehur për dhunën e shkaktuar, ka treguar të gjitha rrethanat e ngjarjes, ndërkohë që kërkon dhe të nisë hetimi dhe këtë ngjarje do ta zbardhë deri në fund, por për më shumë le të ndjekim prononcimin e tij.
ai djali që u rraf nga policia bashkiake, edhe ngjarja ndodhi duke mbledhur këta mbjetjet e reciklimeve, erdhi patrulla policisë, duke marrë me zorë, duke më futur mrena në makinën e policisë bashkiake. Unë insistoja që mos të vusnja mrena makinën e policisë bashkiake, sepse unë kisha dhe familjen me vete, dhe më thonë nusën, ndërkohë që ishte edhe shtetëzane. Edhe ata kam filluar duke dhunur, duke mi marrë gjithë senat me zorë, duke më marrë edhe mu me zorë me më fut me në makinë. E panë ata që ata ishin shumë gabim, edhe më radhën, edhe më pas me dhani 2000 lekë vjetër, edhe në momentin ata janë zhdukur në vendi ngjarjes. Vajtën e komisariatin 6, bënë një kallëzim për të dhunën që më kanë dhunuar policia bashkiake. Antimafia italiane e Lecces në bashkëpunim me Guardiat e Financën e Brindizit kanë arrestuar 9 persona si pjesë e një grupi trafikantësh, mes të cilëve dhe shqiptar. Gazetarja jonë Roma Alba Kepi do të na japë më shumë informacione rreth këtij operacioni. Alba, për çfarë akuzohen shqiptarët e arrestuar? Është një operacion i cili ka nisur hetimet që në vitin 2017 dhe është mbyllur në orët e para të mëngjesit të sotëm, i koduar San Silvestro 2018. Janë 9 persona të vënë në urdhër arresti, 5 në pranga dhe 4 të tjerë në urdhër arresti shtëpiak. Akuzën e tyre është organizim kriminal për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike. Mes 5 personave që janë vënë në pranga, 3 janë shtetas shqiptarë, RTV Ora ka mundur të zbardhë, të 3 janë rezidentë në Itali dhe njëri prej tyre ndodhet në burg dhe më parë për vepra të ndryshme penale. Ky operacion ka quar në ekzekutimin që nga hetimi i tij deri më sot në sekuestrimin e 3750 kg marijuanë, në 50 kg hashash, 1 kg kokainë, 1 kg heroin, 6 mjete lundruese dhe 3 automjete. Është një operacion i cili më në fund ka arritur të zbardhë ata që ka ishin të përgjegjësit e në trafiku të madh lëndësh narkotike që mbërrinte nga Shqipëria në brigjet pulieze dhe më pas shpërndahen në të gjithë territorin italian. Pra janë dashur më shumë se 2 vite hetime për të arritur në fazën përmbyese të këtij operacioni, i cili siç nënvizojnë dhe autoritetet italiane është kryer në bashkëpunim me repartin e Guardiat e Financës italiane që ndodhet në Durrës, por dhe me autoritetet policore italiane. Gjithashtu dua të nënvizoj se janë denoncuar dhe 24 persona të tjerë të cilët janë bashkëpunëtorë të këtij grupi italo-shqiptar, por që merreshin me korrier drogë pra të veri që merreshin me trafikimin e kësaj sasie droge që mbërrinte në brigjet pulieze. Faleminderit Alba Kepi për detajet e këtij operacioni. Faleminderit. Ecim me zhvillimet të tjera të kronikës. Një 37 vjeçar është vënë në pranga nga policia e Vlorës me qëllim me ekstradimin e tij në Itali. Ergus Dumitru Bubeqi rezultoni dënuar për disa vepra penale si shfrytëzim prostitucioni, trafik narkotikësh dhe vjedhja me dhunsi dhe ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar. 37 vjeçari sipas policisë është dënuar me 9 vjet dhe 10 muaj burg nga gjykata e apelit të Aquilas. Në bashkëpunim me persona të tjera ai ka shfrytëzuar për prostitucion disa vajza rumune duke i detyruar ato përmes dhunës të ushtronin prostitucion gjatë periudhës janar-qershor 2007. Një sherr mes 2 të rinjve që raportohen se ishin në një lidhje përfundoi me plagosjen e djalit 25 vjeçar në Vlorë. Ai u qellua me thik nga shoqja që kishte udhëtuar nga Berati për ta takuar. Një 25 vjeçar u plagos mbrëmjen e së martës me thik në Vlorë nga një vajzë me të cilën sipas të dhënave ishte në një lidhje. I plagosuri është Xhani Alikaj, ndërsa autori e dyshuar është identifikuar si Kristina Bezhani, rreth 20 vjeçe. E reja, sipas burimeve, kishte udhëtuar nga Berati drejt Vlorës për të takuar mikun e saj. Por, për motive të klasifikuara të dobta nga policia, ata janë konfliktuar në një lokal ku ndodheshin. Në debate sipër, vajza e ka sulmuar me mjet prerës në këmbë. 25 vjeçari është dërguar me urgjencë nga një familjar drejt spitalit ku mori ndihmën e parë dhe është jashtë rrezikut për jetën. Plagosja u regjistrua në zonën e njohur si Aleksandria në Vlorë. Policia thotë se po punon për sqarimin e shkaqeve të ngjarjes.
Deputeti i opozitës re Ralf Gjoni është dënuar me 10 ditë përjashtim nga komisionet dhe seancat parlamentare. Konferenca e kryetarëve si shkak ka deklaruar thyerjen e rregullores në kuvend. Vetë Gjoni shpreh se nuk është dhënë e drejta për të marrë informacion se përse komisioneri për të drejtën e informimit nuk ka kërkuar transparencën e të dhënave prej Bashkisë së Tiranës. Për të më përjashtuar për herë të dytë për 10 ditë nga kuvendi, nga seancat plenare dhe nga aktivitetet e komisioneve të kuvendit të Shqipërisë. Bëj fjalë për komisionerin për të drejtën e informimit dhe për mbrojtjen e dhënave personale. E përsëris, komisioneri për të drejtën e informimit dhe për mbrojtjen e dhënave personale, i cili do të raportonte në kuvend ditën e njëjtë. Sipas rregullores kuvendit në 103.7, çdo deputet ka të drejtë të bëjë pyetje dhe të marrë përgjigje nga komisioneri. Unë kisha shprehur dëshirën pranë shërbimeve të kuvendit që t'i bëja pyetjet verbalisht në seancë, me qëllim që të evidentoja dhe ta shtjelloja siç duhet çështjen që më ishte ngritur nga një grupim i madh organizatash shoqërisë civile. Kjo qendër ka kërkuar transparencë për sa i përket vendimeve të marrë nga Bashkia e Tiranës dhe nga qeveria për shëmbjen e godinës së teatrit kombëtar. Komisioneri ka detyrim që të marrë vendim dhe të detyrojë organet publike shtetërore që t'japin informacion ashtu siç i takon çdo qytetari shqiptar me të drejtë kushtetuese dhe me ligj. Unë nuk do e mbyll gojën, nuk do rresht së ulërituri në atë parlament për të nxjerrë në pa të vërtetën. Shumë krime dhe korrupsion fshihen nën hijen e fshehjes së transparencës dhe të detajeve në të cilat zhvillohet ky korrupsion në Shqipëri. Deputetët e opozitës parlamentare kërkojnë interpelancë urgjente me kryeministrin Rama për shëmbjen e teatrit në kuvend. Në një kërkesë firmosur nga Rudina Hajdari, Ralf Gjoni dhe disa deputetë të tjerë, thuhet se shëmbja e teatrit kombëtar është bërë në shkelje të respektimit parimeve kushtetuese, interesit publik, si edhe ruajtjes së vlerave historike të trashëgimisë kulturore dhe identitetit kombëtar. Deputetët pyesin nëse teatrit ju bë një vlerësim kombëtar o kulturor nga ekspert të fushës teatrit kombëtar përpara se të shëmbej nga kjo qeveri. Sipas tyre, gjithë procedura e ndjekur është e pambështetur në një vlerësim tekniko-ligjor. Një tjetër proteste madhe kombëtare do të thirret në vijim në Tiranë nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Ubimi u paralajmërua nga Dibra, ku ishte ndalesa e radhës e turit kombëtar për rindërtimin e teatrit në formën që ishte dhe në vendin ku u shemb. Qytetet e qarku të Dibrës ishin ndalesa e radhës e Aleancës për mbrojtjen e teatrit në turin kombëtar të mbledhjes së firmave të qytetarëve për rindërtimin e teatrit të ri kombëtar siç ishte ai që u shemb. Nga Burreli, regjizori Robert Budina paralajmëroi se së shpejti ata do të thrasin në Tiranë një tjetër protestë kombëtare. Jemi duke u përgatitur për të bërë një marshim madhështor në bulevardin Dëshmorëve Kombit që për herë të parë shqiptari të dali si qytetar që kërkon të drejtën e tij i pa organizuar në kuptimin petjak se është shumë e rëndësishme që ne në këtë moment jemi të gjithë bashkë. Më brapa, kur vijnë kushtet normale, çdo parti ka rrugën e vet, ka mendimin e vet, ka drejtën e vet për të kërkuar pushtetin dhe është super normale, por ne do incisim të forca që tregojnë forcën e qytetarisë. Dhjetra qytetarë u mblodhen në protestën e zhvilluar pranë Pallatit të Kulturës në Burrel, ku mes tyre ishte edhe poeti mirënjohur Matian Basir Bushkashi. Në fjalën e tij, Bushkashi e cilsoi shëmbjen e teatrit si një moment ogurzi për Shqipërinë, duke krahasuar atë me krimet e Macbethit të Shakespeare-it që ndodhen natën. Ky është atentat i rënd dhe është drejtuar kundër zemrës së popullit. Çdo shqiptar ka 1 milimetër ka teatri, son teatri kombëtar. Në protestë ishin të pranishëm edhe ish deputetët e Partisë Demokratike Dhurata Çupi e Xhemal Gjungshi. Mirë, ndërkohë ne do diskutojmë për ecurinë e reformës zgjedhore. Nesër është paralajmëruar një tjetër tryezë pas disa propozimeve që u miratuan dje apo u arrit marrëveshja nga ana e majorancës dhe opozitës jashtëparlamentare. Gazetaria Fiorella Beleshi është në lidhje të drejtë për drejtë me mua në këtë moment. Fiorella, të përshëndes. Ti e ke ndjekur ecurinë e reformës vazhdimisht dhe tani më çfarë mbetet për të diskutuar ditën e nesërme? Është lajmëruar riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.
Përshëndetje Besmira, nesër në orën 17:00 do të mblidhet Këshilli Politik në Tryezën për reformën zgjedhore. Një orar pasi ishte vendosur në orën 11, por u zhvendos në orën 17 për shkak se ditën e nesme Rudina Hajdari, një nga anëtarët e Tryezës së Këshillit Politik, ka dhe interpelancë me kryeministrin Edi Rama nesër në seancë plenare për sa i përket shembjes së teatrit dhe ndërtimit të godinës së re të teatrit kombëtar. Për sa i përket të reformës zgjedhore, ditën e nesër pritet të diskutohen për rolin e policisë, rolin e prokurorisë në zgjedhje, gjithashtu për krimin zgjedhor, për amnistinë ndaj personave që denoncojnë krime zgjedhore gjatë zgjedhjeve që do të zhvillohen si në vitin e ardhshëm apo në zgjedhjet vendore. Gjithashtu pritet të diskutohet për administratën zgjedhore, për kolegjin zgjedhor. Kujtojmë që deri më tani Partia Demokratike nuk ka sjellë bashkë me LSI, nuk kanë sjellë ende një propozim për sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por me sa duket ka një dakordsi me atë propozim që ka sjellë Komisioni për Reformën Zgjedhore me dy bashkëkryetare, zotin Gjiknuri dhe zonin Hajdari, të cilët me anë të propozimit të ri kërkojnë që Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ta kthejë një institucion monokratik, ku do të jetë kryekomisioneri shtetëror për një mandat 7 vjeçar i zgjedhur nga Kuvendi i Shqipërisë me 3/5 e votave, ndërkohë që do të jetë komisioni rregullator me 5 anëtar me një mandat 5 vjeçar, gjithashtu edhe komisioni i ankimimit me një mandat 9 vjeçar me 3 anëtar, të cilët të gjithë këta si nga komisioneri dhe anëtarët e të dy komisionet të tjera do të zgjidhen me 3/5 e votave, dhe nëse për kryekomisioneri Kuvendi nuk arrin që t'i bëjë 3/5 e votat, atëherë ato të zgjidhet me short nëpërmjet kandidatëve të cilët do të jenë në tryezën e të gjitha palëve për të qëndruar në krye të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por bëhet fjalë për një person që ka eksperiencë në drejtimin e zgjedhjeve, por ende nuk ka një emër se kush do të jetë në krye të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë që me burime bëjmë dije se përveç ndryshimeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pritet të ketë ndryshime dhe në administratën e këtij institucioni. Kjo do të bëhet me anë të marrëveshjeve politike, por ajo që pretendon Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim është që kryekomisioneri të zgjidhet, pavarësisht se mund të jetë një person apolitik, të zgjidhet nga të gjitha palët dhe mos të zgjidhet vetëm nga Partia Socialiste apo opozita parlamentare, e cilë ndodhen aktualisht në Kuvendin e Shqipërisë. Qartë, pra kërkohet një emër konsensual. Faleminderit Fiorella Beleshi për raportin. Faleminderit juve. Dhe do të vazhdojmë flasim për reformën zgjedhore pasi Ert Bylykbashi zbuloi edhe arsyet pse opozita u rikthye në tryezën e Këshillit Politik pikërisht në momentin kur u mendua se kriza politike u thellua pas shëmbjes së teatrit kombëtar. Të ftuar në emisionin Tempora të Sonila Meços e shohin të domosdoshme praninë e opozitës në këtë tryezë, edhe pse ngren dyshimet se kryeministri Rama ka për qëllim të shtyjë opozitën drejt protestave në rrugë. I ftuar në emisionin Tempora të Sonila Meços, ish deputeti i Partisë Demokratike Ert Bylykbashi zbuloi arsyet se pse opozita u rikthye në tryezën e reformës zgjedhore. Pikërisht për të shfryrë atë që po ndodh. Një nga të parat ishte pikërisht përpjekja për të nxjerrë nga shinat të reformës zgjedhore. Opozita e bashkuar nuk e kapi këtë karrem të Edi Ramës. Jemi aty, jemi të gatshëm, punojmë që deri me 31 maj të arrim maksimumin e kompromiseve që janë çfarë? Atë që tha dhe zoti Majani. Do vëmë disa garanci, vota nuk prodhon reforma zgjedhore. Mund të mbroj goxha vota, nga ana tjetër është dhe teza dhe vendimi i opozitës që një qeveri tranzitore do të ishte vetmja garanci për neutralitet qeverisë në procesin zgjedhor. Problemi është që ai jep Rama këto apo jo, këto garanci. Do më thënë, ajo që është një nga garancit për të bërë zgjedhje më të mira, jo për ta, sepse vullnetin për vjedhjen e votës nuk ja heq dot opozita Ramës. Por për të marrë disa garanci është qeveria tranzitore. A jep Rama këtë garanci? Jo, nuk e jep, nuk është parashikuar në mandatin e Këshillit Politik. Kjo është thelbësore. Por juristi i njohur Sokol Hazizaj hodhi dyshime për momentin e zgjedhur për të ndërhyrë në kodin zgjedhor. Vetë reforma apo nisma për të reformuar kodin zgjedhor sot është pse jo kushtetuese. Pse? Sepse në 170.5 dhe 6 e Kushtetutës Republikës Shqipërisë e parashikon në mënyrë eksakte që në kushtet e gjendjes jashtëzakonshme, një prej të cilave është fatkeqësia natyrore, nuk mundet dhe nuk ka sesi të ndërmarrësh reforma të tilla. Ndërsa profesori i njohur Artan Fuga, fajin për krizat politike, ja lë kodit zgjedhor. Në Shqipëri ka një monopolizim të jetës politike për shkak të kodit zgjedhor, për shkak të kodit elektoral. Dhe kjo
nuk ka asnjë vend për të diskutuar, sepse elektorati nuk arrin dot të votojë deputetin e vet. Ish-ministri i Drejtësisë Ylli Manjani e konsideron jetike rikthimin e opozitës në tryezën e Këshillit Politik. Dhe ai sigurisht do tentojë të mbajë sa më larg qytetet mundur procesit reformës elektorale por sa më do tentojë të pozicionojë sa më shumë tjetë mundur në rrugë përballë institucioneve, në përplasje, për t'i shidhur ata ndërkombëtarisht, pra opozitën eventualisht ndërkombëtarisht, si forca politike që duan të marrin pushtetin me dhunë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka marrë kritika nga përfaqësues të Bashkimit Evropian sa i përket deklaratës së tij që vën në dyshim seriozitetin e BE-s në lidhje me dialogun Prishtinë-Beograd. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian ka garantuar ndërkohë se Lajçak është duke punuar për këtë dialog, duke pyetur Thaçin se nëse ka diçka të rëndësishme se kjo. Po si president e vendit, do t'i përgjigjëm çdo ftesë për veçanërisht për këtë samiteve nga presidenti Macron apo kancelare Merkel, por nuk i ka vullnetin që të participojnë në procesin e negociatave që udhëhiqet nga Lajçak. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e ka kritikuar këtë qëndrim të presidentit Hashim Thaçi se s'do të marrë pjesë në bisedimet e ndërmjetësuara nga i dërguari i posaçëm i BE-s, Miroslav Lajçak. Në një postim në Twitter, ajo i drejton një pyetje presidentit Thaçi. Një lider i përgjegjshëm duhet të flasë me negociatorët ndërkombëtar, s'është zgjidhje personale. Miroslav Lajçak ka dëshmuar se është duke punuar në negociata të orientuara ka rezultati. Çfarë është më rëndësishme për Hashim Thaçin? Një ditë më parë, presidenti i Kosovës deklaroi se dy njerëzit kryesor për dialogun vijnë nga vendet që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, duke ju referuar slovakut Lajçak dhe spanjollit Borrell. Po përballë do kemi dy negociatorë të cilët vijnë nga dy vende që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës, ndërsa zoti Lajçak edhe ka votuar kundër pavarësisë së Kosovës dhe kundër anëtarësimit të Kosovës në UNESCO. Deri më tani asnjë përfaqësues i lartë i BE-s nuk e ka komentuar deklaratën e presidentit Hashim Thaçi. Kosova dhe Serbia kanë ndërprerë negociatat që me vendosjen e tarifës 100% nga qeveria Haradinaj për prodhimet serbe. Qeveria Kurti më datën 1 prill hoqi taksën, mirëpo aprovoi masat e reciprocitetit. Beogradi përsëri është shprehur se nuk do të kthehet në bisedime nëse nuk hiqet edhe kjo masë. Ndërhyrja brutale e policisë për të arrestuar një të dyshuar ka lënë të vdekur një qytetar afroamerikan dhe kanë nxitur protestat kundër diskriminimit dhe racizmit në vend. Dhuna e tepruar policori që i mori jetën një afroamerikani 2 ditë më parë ka ndesur edhe një herë tensionet me baza racore në Amerikë. Mijëra banorë të qytetit verior të Minneapolisit u ngritën të martën në protesta kundër policisë. Pasi nisi paqësisht, demonstrata precipitoi me kalimin e orëve në përplasje me forcat e rendit. Turma lëshoi shishe me ujë dhe objekte të tjera të forta ndaj oficerëve, ndërsa këta të fundit kundërreaguan me gaz lotësielës dhe plumba gome. Shkak për përplasjet u bë vdekja e 47 vjeçarit George Floyd. Ditën e hënë, policia kishte marrë informacione se i ndjeri ishte në tentativën për të kryer një mashtrim dhe në momentin e ndalimit pretendoi se u gjetën efektin e alkoolit apo narkotikëve. Sipas forcave të rendit, 47 vjeçari nuk i bind urdhrit për të dorëzuar, por momenti fatal erdhi kur i dyshuari u detyrua të mbahej 5 minuta shtrirë në tokë me njërin prej oficerëve që i bllokonte qafën me gjurin e tij. Vet indjeri dhe qytetarët përreth ankoheshin se personi nuk po merrte dot frym dhe po humbte ndjenjat, por thirrjet e tyre nuk u morën parasysh. Me mbërritjen e ambulancës, autoritetet njoftuan se qytetari ndroi jetë gjatë transportit për në spital. Policia kërkoi ndjes dhe shkarkoi nga detyra 4 oficerë të pranishëm në ngjarje. Jam para jush dhe qytetit e Minneapolisit për t'ju shprehur ngushëllimet më të thella. Shumica e burrave dhe grave që veshin këtë uniformë çdo ditë e kuptojnë rolin dhe marrëdhëniet që duhet të ruajmë me gjithë anëtarët e komunitetit tonë. Qytetarët dhe aktivistë kanë kërkuar që policat që shkaktuan vdekjen e 47 vjeçarit
të ndiqen penalisht, incidenti së hënës, risolli në kujtesën e amerikanëve rastin e një tjetër afroamerikani që sërish do mbetej viktime dhunës brutale policore 4 vite më parë, pse po tregtonte cigare në mënyrë ilegale. Vdekja e tij sërish nxiti protesta dhe rebelime kombëtare, duke i dhënë hov lëvizjes për mbrojtjen e njerëzve me ngjyrë nga diskriminimi dhe racizmi. Klubet e futbollit po vjojnë përgatitjet e tyre për të rinisur kampionatet për kaca, për që në sa më në form kanë projektuar edhe teste miqësore, si do të jetë ndeshja midis Tiranës dhe Dinamos së Skënderbeut. Klubet e futbollit po vjojnë përgatitjet e tyre për të nisur kampionatet për kace, për të qenë në një formë sa më të mirë, ata kanë ideuar dhe teste miqësor, si do të jetë ndeshja midis Dinamos dhe Skënderbeut Korçës. Te Dinamo